asnjë prej neve nuk jemi realisht pa infektuar me politikën, sepse se cili prej nesh kanë qenë në një kohë caktuar me të kyçur në struktura të caktuara. Kur i kanë thënë ndërthemeluesit e PDK-s? Po, kam qenë në të gjitha mandatet në Këshillin Drejtues të Partisë Demokratike këto të fundit, asamblees, zyrtar, kryetar i Nisë Demokratike, ndi për ndirë kontributin që e kemë dhënë, por në mendoj që Partia Demokratike aktualisht nuk është Partia Demokratike për cilën ne e kemi themeluar.